Mirë faleminderit. Njapo pa një autop në Tiranë. Oh, unë nuk e ke denë se sa mirë jam që e nis ditën me këtë telefonatën tuaj dhe këtë zërin kaq melodioz të ëmbël. Po pse ke marrë mirë po thua? Mirë. Po ti mirë je? Se mora vesh atë komentin, se më kalove direkt në pyetje. Ishte komenti shumë. Po pra, le të. Po? Shpreu lirë, shumë po, frymë thellë. Një. Ne po të them. Ja, e bën të dy prera. Ja, një. Oh. Të nxirre, mos e ma shumë. Tani të kemi marrë më së shumë hepo thua. Ja, nuk thash gjon, thash po më shijon kjo pjesa që më merr në mëngjes në telefon. Pra mirë, o thash se nga që u përkundrazi, përkundrazi. Më largoj gjithë mendimet e këqija. Largoj gjithë mendimet e këqija që ke. Shqy, ta si ndikua për mi, dhe më thënë. Pa tjeder, nuk e di. Shqy, zotit. Më fejnë që të më marrë është dhe ndak, para se të gjumë që të flej mirë. Në dak, jo, janë dhe në rëntet. Kam sa ëndra që të frikshme, horror, që aksione, frikshme. Po, jo, nuk kam parë filma fare, por në ëndra më dalin që. Po, kë parë ëndra horror, po mirë, pa se të marrë. Në që se më bëni telefonat, 10 për qerek dhe 11 për qerek, se është, kuponi nga 10 për qerek dhe 11 për qerek, se bi një orë gjysë, shumë e vështirë që të mundohesh në të gjumë. Po, atë e dëshoshën nga të buka pasaj. Po, të marrësh më disi orari, po, kërë dhe super. Mirë, po nuk marrë unë, se të marrë diku shtjetë, se unë nuk marrë në atë orari. Po, kemi të lirë me porosi, lirë me porosi dhe i fusim një këshu një plugins, që të ketë po të njëtin efekt si që ka zërë juaj. Dhe ti personi që do marrë. Ka ironi e mirë. Kale jo, ironi? Ironi kjo? Po, ironi është. Për kundra, zim, vjen kesh, nuk e pandaj të thashtë që në fillim telefonatës, largohë gjimë ndimit e këqia. Mirë, kale është qitë mirë gjithë. Faleminderit shumë, jeni shumë e mirë, nuk e di. Faleminderit. Listat janë që ta them. Shë gjatë lista.